إنهم للرهط لا ريب فيهم على نجب الفردوس بالنور تسرح. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. Vazhdojmë me leksionat tona, tash kemi mrit tek tanwini dam. Tanwini dam, na e morëm tanwinin fath, që është 2 fatha, apo që bëhet an, tek shkronjat e forta an. Tanwini kesër që e morëm parza, që e morëm në leksionin e kaluar, ishte 2 kesra, prandaj in. Këtu tash e kemi me damën, do të thonë kur të vinë 2 damme, tanwini dam shkruhet në këtë formë. Tanwini dam që është dyfishim i zanores së shkurtër u, e që bëhet un, apo që i shtohet një n, sikur se tek tjerat in, n, këtu i shtohet një n, prandaj bëhet un. Në praktik, ta shohmi çish përlezohet kjo. Ahadun. Ahadun, këtu. Samadun. Samadun. Një vrejtje shkurtër, tanwini dam vjen në këtë formë, po vjen edhe një formë tjetër që do ta tregojmë pak më vonë, inshallah. Kjo ç'është lexohet? Samadun. Samadun. Kjo? Qasamun. Qasamun. Mirë që po shqipton shumë mirë këtë. Bravo. Qasamun. Kjo? Hasadun. Hasadun. Kjo? Sababun. Sababun. Po tash po lexojmë me formën tjetër të tanwin dam, jadhibun. Kjo? Thabitun. Thabitun. Kjo? Warithun. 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 Se jo të këtu thash, sepse është në 3 se 3 pika për po. Warithun. Warithun. Kjo? Kharijun. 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 Bravo. Kjo? Jarihun. Jarihun. Bravo. Kjo? Rasikhun. Rasikhun. Khajen mirë shqipteja. Rasikhun. Rasikhun. Kjo? Hasidan. Hasidun. Hasidun. Nafidhin. Po? Nafidhun. Un pra. Nafidhun. Po. Bravo. Kjo? Shakirun. Shakirun. Barizun. Tuje? Barizun. Shikues të nderuar, edhe ju lexoni. Merrni pjesë në këto ushtrime, shumë është më rëndësishme me marr edhe ju pjesë në këto ushtrime. Ç'është lexohet kjo? Yabisun. Yabisun. Qahishun. Qahishun. Bravo. Kjo? Naqisun. Naqisun. Bravo. Kjo? Rafisun. A është sad kjo ka një pik? Apo më dogot mu? Po. Rafidhun. Rafidhun. Dadin mirë shqiptoja. Edhe ju të nderuar. Rafidun. Jo Rafidun. Rafidhun. Jo, as ashtu. Rafidhun. Dad. Po. I rund. Ra edhe qartë. Rafidhun. Rafidun. Rafidhun. Rafidun. Bravo. Saq. Ç'le zot? Sakitun. Jo kiton.
Jo, saqitun. qitun, Kafin mirë shqiptane, ju lutem, mirë shqiptane, sepse gabim është. saqitun. Saqitun. Po. Sa ma qartë artikulimi, sa ma mirë shqiptimi, sa ma e bukur arabishtja. hafidhun, Hafidhun. hafidhun, Ajo që e damton shqiptimin e qartë dhe të mirë të arabishtës, të bukur të arabishtës, është kur shkronjat, germat, tingujt i thu shpejt. po, I thu shpejt edhe i thu si jo qartë. po, Duhet pa qëtër me bo, mi dhon gjyrë, me mbush atë shkronjë, me ja dhon hakun. po, Kur ja jep hakun shkronjës, edhe tingullit, atëre del edhe arabishtja del mirë, edhe qartë, edhe del bukur. Prandaj edhe në leximin e Kuranit dietarët çka thonë, gjithmonë çdo shkronjës, çdo germës, çdo harfit duhet më ia dhon hakin, me lexu qartë, mos me ngrën, domethënë mos me i hongër hurufet apo germat. po. Sepse nuk del arabishtja bukur. Ç'ka lexohet? jami'un, Jami'un. balighun, Balighun. Bravo. Kjo? kashifun, Edhe një herë? kashifun, Kjo? khaliqun, Khaliqun. khaliqun, Shumë është me rëndësi të dy tash një shqiptu sa më mirë. Khaliqun. Khajan me grith, pa qëtër fytin me grith. Khaliqun. Shonjë fort. khaliqun, Qa është? Mirë. Kjo? Kjo? malikun. Malikun. Hajtë dishifra ma këto pak. Atëherë, mimi me fetha, me, Fetha. Me. E shkurt po ta me au me elif. me elif zgjatës, me, Me. Bot. Në zamore gjatë po. Me. lami me kesra, Li. Po. mali, Po. kafi me, Kef. Po kef. kefi me, Me tenuin dam. me turin dam, un, Po. Malikun. malikun, Bravo, shumë mirë. Kjo? kamilun, Kamilun. Kjo? alimun, Alimun. sakinun, Sakinun. Bravo. Këtu e shoh mirë që i kam prodhuar disa shembuj tjerë, domethënë me këtë zanorën e gjatë u edhe me nun përmas me vërejt dallimin sepse këtu domethënë nuk ka tenuin. po, Kupton? Për shkak nuk ka tenuin. Sepse këtu e kemi një zanore të gjatë, apo shef? Që nuk është tenuin, nuk ka kërkon të shkruaj me tenuin këtu. po, Prandaj edhe lexohet pak më ndryshe. Ç'është lexohet kjo? Me tenuinin, domethënë. Me pas qenë këtu tash, wow, edhe unë më pas qenë i hekur. Pas qenë dy dame këtu, e kishë lexuar dhe kiron e kishë lexuar, po. Ha mo tash këtu e kemi wowin që është zanore e gjatë Po. e us, apo dhe kirune. dhakiruna, Këtu ç'është lexohet kjo? shakiruna, Shakirune. Mirë. Edhe ju të nderuar që jeni të përcjell, edhe ju merrni pjesë në këto ushtrime. Çish është kjo? khasiruna, Khasirune. Mirë. Kjo? zahiduna, Zahidune. Shumë mirë. Kjo? kajibuna, Qëto dy pikë, ai pundohet mbe, ajo ndër. As po. pishof mirë. katibuna, Ketibune, pra, sepse kjo te, dy pikë analti ka. Po. Ketibune. Kjo?
كاسبون Kasibune, bravo. Hajde tash një shembull pak më gjatë, disa fjalë bashk. Çto? Ç'lezoj? وهم Wahum, po. فيها Po, wahum fiha, po. خالدون Khalidune, po, bravo. وهم فيها خالدون Bravo. E kur ta ke me pas të një pikë që ndalet, çu kishim me lezu? خالدون Qa ashtu? Wahum fiha khalidun. Tash edhe disa shembuj tjerë, po, që të shlezohet. عاقدين Aqidina. عاقدين Kjo? صادقين Ses. Kjo është që shumë është kjo. صادقين Nështë te ke pas, e ke di që është sada, po. Po. Amo në shqiptim, atëre ke anu kasini. Po E që atë do të pas kujdes edhe jo të shikues të nderuar. Sadiqine, sadiqine, sadin, dadin, khajen, gajn, ajn, shkronjët e forta, kujdes, shqiptoni sa më mirë, që del edhe arabiqe sa më qartë. صادقين Kjo? راشدين Rashidine, po. Kjo? خالدين Khalidine, po. Mirë kjo? صالحين Ku e ki ina, be, ku e gjetat ine. صالحي Po ku e ki atë ija, be, ku është e ije? صالحات S'pe shof nështë une. صالحات Salihatun, bravo. Po. Shumë mirë, bravo Asmenat. Këtë qembo, غافرات bravo. Mirë, po e ndërton, do të thonë në mendje, po e ndërton fjalien, Po. shumë mirë, pastaj po e shqipton bashk, Po. shumë mirë. Sepse disa çfarë bojnë disa. Disa janë nisin me lezu drejt me lezu, janë nis tani çat moment ai mendon te kjo çfarë shkronja po. Kamo këto ai ka bo med ka bo, shumë e ka zgjat. Dhe bën edhe gjatë. E ka ndryshu komplet. Ka ja bën ka tani ja bën ni edhe nuk ndalet mendon të tjetra. Ka ni te ton. Kjo është pastaj gabim se i shton ti zanore, domethënë që nuk janë prezent fare. Po. Mandej ata na ndryshohet. Kështu që ti shumë mirë po vepron. Çfarë bën ti? Po e bën mend cila fjalë, cilët shkronja janë, cilët gjerma, cilët shenja, po e ndërton fjalën e pastaj po e shqipton mirë. Po. Domethënë kjo është një kompliment që duhet me përmend. Allahu që përbleft. Amin edhe juve. Edhe një herë. قانتات Qanitatun. Bravo, kjo. ذاكرات Dhakiratun. Mirë. Kjo. مكتوب Mektubun. Qashtu. Tash kjo. مكسوب Meksubun. Qashtu kjo. مرسوم Mersumun. Kjo. مرغوب Merghubun. مرغوب Mirë. Tash më pas të një pikë që shmi ndal, kur të kem pikë, ndalme i zhduket të nuini komplet. Po. Merghub. Merghub. Kaq ishin ushtrimet për të nuin dhome, unë shpresoj që ta keni kuptu, sepse nuk janë edhe mësimet të vështira, janë të mësimet shumë të lehta. Allahu ju rujt, Allahu ju ndihmoft, deri në leksionin e ardhshëm ju lë nën përkujdesën e Allahut Azza wa Jall dhe mos harroni të përsëritni këto mësime,
siç kemi thonë, siç kemi potencu, mundeni edhe videot me kthy të prapa edhe me I shiku disa herë derisa ti mësoni, derisa ti kuptoni, edhe mos harroni se jeni duke mësuar leximin e Kur'anit, leximin e fjalës së Allahut në gjuhën e shpallur, në gjuhën arabe. Mos I harroni asnjëherë, gjithmonë ti keni para vetes shpërblimet gjigante, këtë burim kaq thellë të veprave të mira dhe motivonu, kërkoni prej Allahut Azza wa Jall ndihmë që t'u lehtësoje, që t'ju ndihmoje, që t'ju dhuroje bereqet. Allahu ju shpërbleft, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنهم الرهط لا ريب فيهم على نجب الفردوس بالنور تسرح.